Mirëmbrëma, ju përshëndesim nga show. Fol, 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 shqip! Nga shtëpia më e bukur e diasporës shqiptare në zemër Zvicrës, si çdo javë, tash e 8 vite nga Fol Shqip Show. Realiteti është që ka padrejtësi pafund në Shqipëri. Ti thua që në Shqipëri nëse s'ke pare me pagu dikon me ta gjeti vend pune, nuk futesh dot në punë. Jo. Në vend se mu dërzu, ti ki vendos me gjetë një tjetër rrugë dalje. Për të gjithë ata që mendojnë se në Dubai është jeta luks, s'është absolutisht luks. Një burr, a është ndihmë apo pengesë për të arritur qëllimin tënd? Shumica e femrave ju kisha këshilluar mos ta mendojnë se Dubain si fush me lule. Në Deçan në lukte për në Deçan, s'ndihet ma kanga e vjetër, s'ndihet ma Dervisha qa prej këtij trulli. Alpet janë të kushtueshme. Po edhe unën financiare, edhe unën teknike, krejt çka kem bu e kem bu vetë. Për ata që se din, Matterhorni është ndoket prej majeve më të rrezikshëm në Zvicër. Kjo është fakt. Po, të më thonë, mas Schreckhornit, Schreckhorni është maja ma e vështirë që ne kemi në plan. Fol Shqip, çdo të shtunë, duke filluar nga ora 20:30 në Radio Televizionin 21.